Ministri grek, ultimatum autoriteteve shqiptare pas vrasjes së Kostandin Kacifas. Ministri punëve të jashtme të Greqisë u ka dhënë ultimatumin autoriteteve shqiptare që të dërgojnë menjëherë trupin e Kostandinos Kacifas në Greqi, 35 vjeçari që u vra në bularat të Gjirokastrës nga Renea. Një gazet greke raporton se edhe familja e 35 vjeçarit ka kërkuar nga autoritetet shqiptare që trupi i tij të dërgohet në Greqi për të bërë një ceremoni varimi. Kemi sqaruar prioritetet ona që në fillim, të qartësohet çështja deri në fund, për të mbrojtur deri në fund të drejtat e vëllezërve tan grek që jetojnë në Shqipëri. Kjo pas zbritur në kompromise dhe duke mbrojtur këto dy prioritete, gjithashtu duhet të mbrojmë dhe marrëdhëniet bilaterale, ka thënë ministri i punëve të jashtme të Greqisë në një intervistë. Kurse avokatët që përfaqësojnë familjen e Kacifas kanë thënë se brenda kësaj jave trupi i tij do të transportohet në shtetin Elen.